qortimi ose tërheqja e vërejtjes nga betimet e rrenshme dhe dëshmit e rrenshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e dytë e përmendni betimin e rrenshëm. Betim me të cilin u shkelen të drejtat njerëzve. Betim me të cilin bëhet mashtrimi. Betim me të cilin bëhet tradhtia. A ke pa njerëzit? Për shembull kanë betime solemne. Në shumë veprime të rëndësishme. Shkon për shembull në parlament ai betohet se ka me shërbi shtetit, ka me shërbi popullit. Dhe ku ta shofsh ai e shërben vetveten, e keq përdor popullin edhe shërben vetveten. Betim i rrenshëm. Po edhe hoxha i betohet Zotit se ka me shërbi këtë din, këtë fej. Dhe vjen puna e shërben vetveten, jo fen, edhe muslimana. Edhe arsimtari betohet se ka me shërbi nxënësin, realisht vjen e shërben vetveten, jo nxënësin. Edhe mjeku betohet se ka me shërbi smurin, shkon e shërben vetveten, realisht. Edhe andaj këtu janë betime të rrenshme. I thati apo nuk i thati? Ama nejte që ti ke marë, mi qënë vetë dhe nuk i qënë vend ashtu si kurse duhet. Andaj, nëse një njeri betohet për një gjë dhe din se është gënjeshtë të rajë që betohet, është mëkat prej mëkateve të mëdha dhe ky betim nuk zë vend, dhe ky betim nuk zë vend dhe nuk ka shpagim, sepse është qartë se është gënjeshtë dhe është mëkat prej mëkateve të mëdha, i cili nuk shpaguhet me shpagime të zakonshme, dhënia e sadakas ose agjerimi i tre ditëve. Normalisht, nëse ndodh që ti je betu rrenjëshe për diçka, duhet pendohesh për te. Dhe t'ja kthesh hakun ati që ke marrë me betim të rrenjëshe. Fatkesisht, shpesh ka ndodhë në trek, sidomos, pazar apo në qarshi. Ku njerëzit pa pas nevoj, betohen për mallin me betime të rrenjëshme. Pa pas nevoj. Edhe kjo ndodhë shpesh për tregtarë, fatkesisht. Andaj e që mjetë me tregti, duhet shumë tjetë i vëmendshëm se si komunikon me klientin, me blerësi. Të mos lejon që të fiton gjuna të madhë për kote e kote. E të mos betohet për gjëra që janë vërteta. Shembull të artarë, vjen mështëria pyt, a është pika është ki ari, ketja fuzi për Italije. A realisht është ari, ose i vendit, të nësë i tërqisë. Edhe bile betohet për këtë gjë. Njëjtë edhe të na, për shembull të pjesa tjetër, vjen pika është me ki malli i Turkisë, a realisht është i Kinës. Ka është me ki malli të ata me ekurishtë që shesin, për Slovenije, a radhish për Kine. Bile edhe betohet pasaj. Kjo është gënjeshtër, betimin gënjeshtër edhe më katë ma i ma. Që si ka i e muslimonit. Njëri e të oman nuk i ka i. Nuk fiton ma shumë pasurit për rrejnë. Për kundra zi, atë që e fiton e helmon, e prish, ja u bereqetin, ja u pastërtin, e hup autoritetin, e hup emnin. Andaj, fatkesish kjo shumë e përhapur në mesin e tregtarëve, shumë, te i masin. Ila me rahim e rabbi, jo kalilu me hum, për që di që kam shiru Allahu, ata shumë pak janë, fatkesisht. Andaj, kjo që ndodhë është njëra për arsyve të humbje se bereqetit në punët e tona, Zoti në rujt e në i ktheft, hajrin e bereqetit në punët tona. Kush është betu rrenjëshëm, do të pendohet për ta dhe t'ja kthen hakun ati që e ka mashtru me betim të rrenjëshëm. Pse është qujtë betim i rrenjëshëm, ama në gjuhën arabe është gamus, që e ka kuptimin e thellimit, zhytjes në diçka. Thënë sepse njeriu kur betohet rrenjëshëm, zhytet në mëkat. E pastaj zhytet në zjarmin e xhenemit të Zotit na rujt. Thot Allahu dhu gjelal, وَلَا تَتَّخِذُوا أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا وَتَذُوقُوا السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Betimet tuaja mos i merrni si vegla për të mashtruar njëri tjetrin.
E të rëshet kama pasi që ishet jo duke e të stabil. E të shionit keqen përshkak se keni largua njëzit nga rrugë e Zotit. E të keni denimin e madhë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Andë e thonjë ulemat të tefsirit, mos e keqë përdoni betimin si vegël për të mashtruar njëri tjetën. Për të mashtruar njerëzit. E të shkatëroheni pasi që ishit sigur nga shkatërimi. Ishit rahat. Bëshit punë, biznes, tregti, po parena. Pa betime të rrenshme. E përzinët tregtin me betime të rrenshme. Allahu e ngriti për e qetin edhe normalisht e keni reziku vetë vetën për të fitu dënimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot imam Ibn Hajeri, dakhalen do të vegël për tradhti dhe mashtrim. Kështu e kanë bot tefsir Katada, Sejti Ibn Gjubejri, e kështu me radhë. Tradhti, të më përndo tradhti, betimin e shvizon për tradhti. I beto është njeriut me betimet të mëdha, sa që ajtë beson ty. E ti pas e ke shpërdor emrin e Allahut. Këtë betim të madhë që me i tradhtu njerëzit në punë e tyre. Pra, për këtë shkak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam betimin e rrënjëshëm e ka llogarit për mëkateve të mëdha, që ne si besimtar duhet të jemi vazhdimisht të edukuar që të mbrohemi për këtë mëkatet dhe të largojmë nga jeta jonë, që mos bëm vaki kur, që të kemi nevojë të betojmë rrënjëshëm. Normalisht, besimtari nuk ka nevojë më betu për asgjë. Është i vërtet, i sinqert, edhe të hakun. Ska nevojë më betu, po nëse ka nevojë të betohet për hak, për të vërtet. Edhe të betohet nëjmën të Allahot vetëm, jo nëjmën të krijesave. As pasha nanën, as pasha babën, as pasha fëmin, as pasha sytë, as pasha bukën. Këtë të janë betime ndalume. Këtë të janë dhe më thënë shirkë edhe kufër. Njeriu nëse betohet, betu vetëm në Allahun. E kur betohesh në Allahun, atër me nëjmit. E për këtë shka këtë disa për njerëzve më ashtonë, dhe është gjuna i madhë më betu në Allahun, se në jemi njerëz muna me rrejt, atër nuk betohet në Allahun, betohet nonën, babën, fëmin, bukën, e kështë më rrë. Pa ajo bëkat edhe ma i madhë, se e shirkë. Pra që këtë muslimoni zbetohet hiq, flet atër që është esak. Nëse i duhet me u betu, betohet në Allah. Vetëm. Dhe asë njerë nuk lejon që ajme u betu në diçka tjetër, veç Allahu subhanahu wa ta'ala.